Një grup nxënësish të gjimnazit Skënderbeu të Krujës përfundua në spital rreth orës 10 të martës, pasi në ambientet e brëndshme të shkollës u hodh një lëndë ndaluar. Policia tha se bëhet fjalë për një spray me përmbajtje piperi që dyshohet se është hedhur nga nxënësi me inicialet HL, 16 vjeç. Spitali Krujës tha se nxënësit kanë pasur komplikacione shëndetësore të momentit, por janë jashtë rrezikut. Bëhet fjalë për një spray të hedhur në ambientet e korridoreve të gjimnazit, i cili pas inhalacionit i ka dhënë komplikacionet që përmendëm më sipër. Shumë mjese pacientëve u trajtuan në një dhomë të ngritur pranë gjimnazit të Krujës, nëse të tjerët, 5-6 pacientët tjere erdhën në spitalin e Krujës në urgjensë, ku morën trajtimin e duar me perfuzione, kortizonik, analgjezik, elektrolit dhe vitamina. Përgjithësi gjendja e përgjithshme nuk është keqe. Në një reagim për ngjarjen, policia e Tiranës tha se nxënësi që ka hedhur sprayin së bashku me një 17 vjeçar janë shoqëruar në komisariat. Grupi hetimor ka kryer veprimet procedurale për sqarimin e rrethanave në të cilat nxënësit kanë hyrë brenda ambienteve të shkollës me lëndën e ndaluar.